Përshëndetje nga fshati Krojmir, përshëndetje fshati Krojmir, ktu me 18-in është përvjetori fshatit Krojmir, martirëve, dëshmorëve, po këto janë edhe sot une arrita fshatin Krojmir te Shqiponja e Artë UÇK po e qështu te drita lule jonë po e moj shqiponjë e moj shqiponjë kreshnike e qështu këta lule këta drita janë gjallë për jetë e mat lavdi për jetë e mat dëshmorëve po Perëni shpërblej Perëni shpërblej po e moj Perëni qyre sa mirë shyqyr zoti e ka bo shqiponjën po këta lule nuk vdesin këta lule janë gjallë.